Uk Rugova, djali presidentit historik të Kosovës Ibrahim Rugova dhe bashortja e tij Blerta Rugova, kanë marrë shtetësinë shqiptare. Pas betimit, Erjon Veliaj tha se është detyra e të gjithve të punojnë për të çuar përpara zhvillimin e vendit. Amanet që ne kemi trashëguar nga të parëta në Kosovë, para ta në Shqipëri, nga Ibrahim Rugova, nga Rilindasit, nga Ismail Qemali, është në fakt kalimi një stafete. Për ta çuar më tej atë progres që kemi bërë, pavarësisht se kemi qenë një nga komet më diskriminuara, një nga komet më të vuajtura, një nga komet që ka kaluar më shumë peripeci në labirintin e historisë. Dhe unë besoj që sot jemi këtu për të qëndruar të vërtet këti misioni edhe këti amaneti që ne kemi nga të parë tanë. Kryebashkia kushtoi se Tirana është një kantier pune, sepse destini një qyteti të madh është të rritet dhe të zhvillohet. Tirana këtë vit ka qenë kryeqyteti europian i rinisë. Kemi pasur rreth 1000 aktivitete, vitin tjetër kemi aplikuar të jemi kryeqyteti europian i sportit për të siguruar që kryeqendra shqiptarëve ka një reputacion për te vetëm shqiptarosferës. Edhe sot që shkoni në Tiranë, që është gjithë një kantier dhe zhurma që dëgjoni në sfond të hoteleve të reja, pranojmë që kemi ardhur ose jemi bërë pjesë e një skuadre që është vetëm duke u rrit. Veliaj shpreu bindjen se shumë shpejt Tirana do të jetë jo vetëm kryeqendra e shqiptarëve, por edhe e Ballkanit.